Mëngjesin e të premtes në orën 9, eshtrat e mithat frashit mbërritën atë dhe, ku priten me nderime shtetërore. Në prani të autoriteteve, arkëmorti umbulua me flamurin kombëtare, më pas u nis nga rina si drejt Tiranës, ku në Akademinë e Shkencave u kryen homazhet. Mes atyre që erdhën për të nderuar figurën e mithat frashërit dhe kthimin e tij në dhe, ishin dhe Lulzim Basha e Sali Berisha. Kënaqësi që eshtrat e këtij burri të madh, e këtij patrioti të rrallë dhe këtij shkencëtari një dimensioni europian, që ka bërë kaq shumë për Shqipërinë deri në frymën e tij të fundit, do të prehen sipas amanetit të tij. Dua të falenderoj të gjithë ata që e bën këtë të mundur. Historia nuk ka qenë drejt për mithat bej frashërin. Përsëria i sot vjen dhe pushon në gjiun e dheut të tij për cilin sakrifikoi gjithçka. Ceremonia zyrtare e rivarimit u spostua në kodrat e liçenit, ku mithat frashëri do të prehet pranë tre vëllezërve frashëri. Do të qëndronte për shumë kohë si një yabanxhi, nën dhjetë huaj, sepse i pa pranuar për 7 dekada në nëndheun e atë dheut të tij. I prirur qysh ngrihet herës të vetvritet politikisht dhe shoqërisht. Mithat frashëri nuk i negocion bindjet e tij. Në Vlorë izolojnë e nxjerrin madi nga shtëpia. Për ata që rrudhin buzët për ballë nderimit të mithat frashërit, kryeministri citoi një nga porositë e tij. 3 dekada më vonë është përsëri ai dhe këtë është mirë ta dëgjojnë të gjithë ata që pasi e kanë baltosur, mbajnë në ignorancë buzët rrudhur. Vë kusht spastrimin e figurave të kompromentuara me pushtusit nazifashist nga çdo nismë politike dhe aktivitet kundër regjimit komunist të Tiranës. Mithat frashëri ishte mishërimi i një shërbestarit më mëdheut si pas kokës ti. Sigurisht një figur jo perfekte që bëri gabime, por jo krime, thiksoj Rama. Pa tjetër që edhe gaboj, por ndër tërë sa bëri edhe në gabim, as nuk bëri vetë dhe as nuk ziti kur me gojen apo me penën e ti një krim. Kështu që kush e sheh arkëmordin e ti sot këtu, si një provokim, nga një historie që e shkruajtën fitimtarët, bën mirë të ulë kokën dhe të kujtohet se sa krime, ndryshe nga mithat frashëri, bën ata që e shkruan dhe na e mësuan ne me pahirin e gjysmën të vërtetës, historinë e gjysmës tjetër të lumës Skëndos. Në fund, kishte edhe një apel. Mjaft kemi trilluar dhe kemi shpifur, pa arsyetuar dhe pa gjykuar në ndeshmëri dhe në ndërgjegje. Mjaft me përdorimin dhe shpërdorimin atyre që nuk janë më. Ceremonia u mbyll me rivarosin e eshtrave në nën tokën shqiptare, duke plotësuar amanetin e lënë prej tij dekada më parë.